Mirë, në fakt u bë një sezon i gjatë që ndajmë nga njëri tjetri, qoftë nga publiku, po qoftë edhe nga jeta jonë personale. Dhe tani më keni kuptuar që mua më pëlqen palestra dhe e ushtroj palestrën. Ka njerëz të tjerë që e pëlqen palestrën dhe po mendojnë se në të cilën të hënë ta nisin palestrën dhe ushtrimin fizik dhe e kemi kuptuar. Besoj e dini se kush është Disme dhe Alma. Por, megjithëse të gjithë punojmë gjatë për muaj të tërë që të jemi gati për sezonin e verës dhe trupi ideal, paktën ajo që çfarë ne konsiderojmë ideale dhe ajo për cilën ne punojmë. Unë ideale ndjehem për këtë. Patjetër, ti je, ti je në fakt. Por që mund të bëhem më mirë. Mund të bëhem më mirë. Shumë shëndet. Patjetër që po, duke qenë që jemi në periudhë ku ndoshta përtojmë të frekuentojmë palestrat, por nga ana tjetër ka disa mënyra që ne të ushtrohemi, qoftë në plazh, qoftë në ambient të shtëpisë, qoftë në kushte shtëpie apo në kushte rrethanore. Mund të mësojmë dhe mund të përfitojmë. Por, për të marrë disa këshilla, të domosdoshme, ditën e sotme, jemi në studio me Gjilda Sanin, cila është trajner personale, mirëmëngjes dhe mirë se vjen, dhe me Halisa Priftin, e cila është mësuese e jogas. Mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Dhe atë po diskutonin pak më parë, që ta bëjmë pjesë edhe publikun. Ka disa nga ne që janë shumë të rregullt në palestër, ka nga ata të tjerë që kanë përqafuar jogën për të qëndruar në formë, gjithashtu për të bërë një punë të mirë, ndoshta edhe me pjesën shpirtërore. Tani është koha ti bëjmë të dyja nga pak me sa duket. Duhet një balancë midis të dyja. Që balancë duhet në asilën e ju. Çfarë duhet të bëjmë në këtë periudhë vere? E nisim së bashku. Që të gjithë duan të largohen palestrës, që është e vërteta për shkak të temperaturave. Por duan të qëndrojnë në formë. Shiko, unë se kuptoj këtë, nuk kuptoj asnjëherë. Ti largohesh, po si të rish në formë. Do të thonë jo, edhe gjatë verës. Është njëta gjë si gjatë gjithë vitit. Në palestër tani ka shumë kushte, ku do në çdo lloj palestre, kondicioner etj. Nuk është justifikim. Thjesht e gjej si justifikim. Pra duhet të jam njëri justifikim edhe e kuptoj. Edhe gjithë jo shtator, mbir nuk bëhet shumë vap. Po vap derisa shkon aty, pastaj ke kondicioner, ke gjitha kushtet. Po në kafe as është vap jo, shikose. Aty rri nuk është se lodhe. Edhe pra temperatura e trupit kur ushtrohesh praktikisht rritet, ne e dim këtë. Absolutisht, po të ndihmon të çlirosh toksinat, është prapë të mirë, nuk pra ka benefite të vetë. Duhet t'i tregojmë publikut që në kafe nuk djeg kalori, mos kujtojnë se po djegin kalori. Se ndoshta mendoj se po djegin kalori që shndrojnë gjatë në kafe. Jo, është një si ndihmër, shiko pak. Jashtë janë temperaturat e ftohta, ama kur futesh brenda ajri ngrohtë. Shërbimi do bësh, akoma do ngrohesh. Janë thjesht justifikime, asgjë tjetër. Okej, okay, unë njëri justifikimeve. Alisa, përse yoga? Se kushdo që e ka testuar, e di mjaft mirë se çfarë i bën trupit dhe shpirtit. Po përse yoga edhe në këtë periudhë të vitit? Pak a shumë siç thatë juve, nuk është diçka që ti e përshtat në verë apo në dimër. It's all year round. Është rutinë e pjesë e gjithë vitit. Pra nuk është se ti thua, "Oh, okay, summertime është vap, do të bëjmë pushim." Jo, është një gjë që ti e vendos në rutinën tënde dhe e vazhdon gjithmonë. Dhe siç e the vetë, domethënë, yoga është një holistic approach të mendjes, trupit dhe shpirtit dhe nuk është se ti patjetër në këtë rast, apo dhe si me palestrën duhet të shkosh në studio apo në palestër, mund ta bësh në shtëpi, në një ambient të jashtëm, pra nuk është se është patjetër nëse le të themi ti përton të shkosh në palestër apo në studio, mund ta bësh në çdo vend. Pra unë shkoj në pushime dhe sërish mund të bëj yoga. Patjetër që po, mund ta bësh në plazh, tek hoteli, domethënë një ambient të jashtëm, nuk është se është një justification pjesa e lokacionit. Në Bregdet. Madje mendoj që ka benefite nëse bën yoga në Bregdet apo jo. Në çfarë fal? Në Bregdet. Po patjetër që po, domethënë ajri, pamja, çdo gjë. Jo, di po, nëse kemi të bëjmë në një plazh. Po, mundemi që po në plazh të bëjmë ushtrime, pra imagjino. Shkojmë në plazh, dhe zgjohemi në orën 6 të mëngjesit dhe fillojmë me njëherë bëjmë ushtrime. Kjo do ishte ideal. Ishte shumë mirë. Doni ju. Jo, është vërtet. Se në pushime që do bësh? Do shfrytëzosh që po. Se shumë vapë në drek. Shumë vapë në drek dhe mu të bësh e në mëngjes. Do shfrytëzosh më gjesë. Duke qënë që plazhet, ne tani më i kemi parë, i kemi vizituar, të ofrojnë mundësin që të merresh me ndonjë sport gjatë asaj periudës që ne jemi pranë detit. Ndoshta të mos ushtrohesh duke ekzekutuar ushtrime me peshë trupi, por të merresh me një sport siç është volejbolli. A mjafton? Patjetër, patjetër. Mjafton kryet aktivitet fizik, edhe çdo lloj aktiviteti është okay.
Pra, nuk është të thënë kjo me do e mos duhet të merremi me pesha, duhet të bëjmë pompa, pompa bardhë. Ka miliona ushtrime, më falë, që janë ushtrime toke, që nuk ka nevojë për asnjë pajisje tjetër, si dhe në yoga, pilates, apo dhe palestër, dhe më thënë, ti ka që ti të paktën të kesh një ide, apo tani kemi dhe internetin në fund të ditës, që you just do it. Dhe merë sugjerime. Edhe merë sugjerime, nëse për shumë nuk ke një instruktor prandë, më thënë aty, kështu që janë plenty që mund të bësh. Përse pilates, se duke sigur jemi një periudhë që pilates është kthyer në trend edhe në Shqipëri, për të mirat që përfiton trupi. Po, dhe jo palestër apo yoga. Pilates fikse është bërë një trend, si yoga më para. Unë mbajmë në fillim kur kam ardhur në Shqipëri, nuk kurse shumë njerëz e dinin se çfarë ishte yoga apo kur mendonin ti bën yoga, ishin like, okay, step back. Edhe pilates tani kështu është, më thënë, ka dy lloj, që janë më të, le të themi, more out there. Është pilates reformer, që është ajo equipment, nëse keni parë. Me pajisje. Me pajisje, po, edhe on the mat, më thënë, që është trupi jot, peshat të vogla në të tënde. Po. Edhe pak a shumë, dhe më thënë, janë fix ushtrime trupi, po këtu you engage your core, pra you engage, se më falë për anglishtën që përdor every now and then. Angazhën barkun, po, pjesën e core. Angazhën pjesën e barkut e core, të gjithë pjesë, për duke bërë me peshën tënë zë trupi. Që është vërtet, dhe më thënë, komendojnë disa njerë që, okej, okay, peshët e trupit, A është mjaftueshëm për të arritur ato rezultate? Patjetër që po, sepse nuk është se, nëse ti e bën pilates, you know the difficulty that it can get to. Pra ti di vështirësinë që mund të kaloj aty. Por si dhe me çdo ushtrim tjetër, çdo praktik tjetër, domethënë ka ato të vetat. Gjithë kur shikojmë pilatesin për herë të parë ose jogën, thonë është e thjeshtë, dhe jo një gjë edhe kur e provoj, pastaj as pak. U del gjuha. O, qa thu. Edhe oki, okay, shpër mendimi ke profesional për pilatesin dhe më pas për jogën? Shka, unë njëti mendim kam pas si gjithë klientat fillim për pilatesin, po pas e kam provu vetë edhe bëra një trajnim vogël që më duhej, jam dashuru komplet. Është shumë mirë për trupin, për mendjen, se të përfshin komplet. Nuk është diçka që të lof, po jo diçka si palestra që një moment të bëhet e vezishme. Kurse ajo është gjatë gjithë kohës shumë të ndihmon të qetësosh. Pra ndihesh mirë por në mënyrë konstante. Trupi që ndihmon tepër, se më shumë punon me muskujt e vegjël, që s'mund t'i kapen palestra me ushtrime me peshë etj etj. Ajo është tepër e mirë, ne dashuroj, pëlqen. Patjetër që po. Gjilda Halisa, tani ne e dim pak të ne që merremi me palestër dhe ata që do merren së shpejti me palestër do mësojnë. Që shumë i rëndësishëm ushqimi dhe regjimi ushqimor që ne ndjekim, sepse kemi dëgjuar edhe nga profesionistë të fushës që thonë është 10% ushtrim fizik dhe është 90% regjim ushqimor, pra çfarë ne konsumojmë. A ka ndonjë ndryshim në konsum midis verës edhe dimrit, flas për ushqime që ne zgjedhim të hamë dhe të marrim sigurisht vlerat proteinike, fibrat, yndyrnat, karbohidratet, gjithçka që na duhet për një trup më të bukur dhe të shëndetshëm. Unë në fakt të thoja, në fakt me mua dhe me shumë klientë që unë kam, zakonisht në verë, tik në oreksi pak, është edhe vapa dhe do s'do, you have to cut down. Dhe më të vjen naturalisht kjo pjesa. Pa tjetër du të kesh kujdes ushimin, dhe më thënë, si që dhe vetë, pjesa më e madhe është ushimi. Dhe më thënë, ti mund të hash junk food, hash gjolli gjë më të keqe, dhe kur shkon në palestër, thua, ok, why don't I see results, sepse ti s'po han mirë. Por nëse ti mban ushimin, si që punët pak më para, dhe më thënë, me rastin tënë, si ti mban ushimin, gjdo gjë tjetër, dhe më ti do shikosh rezultate. Unë, për shumë, pas lindjes, unë kam grënë, pa tjetër se duhet dhe më thënë, por që prapë se prapë e kam ruajtur ushimin, kam grënë shëndechëm edhe kam pas gogja rezultate dhe vetë, dhe më thënë që jam dopsuar, jam kam rritë aty ku kam dashur, dhe më thënë. Në shkuar në peshë që kishe para shtatë zanisë, apo? Po, para, po, dhe më pak, në fakt, se kisha një goal, një objektiv në vetën time. Pra, kishe në peshën që doje të shkoja. Që peshën që unë doja të shkoja, dhe me thënë të drejten, jo se po bëjë reklam, por nuk jam ndjerë më mirë tani, më para se jam ndjerë tani. Ndihem shumë e lehtë, ndihem shumë e fortë. Dhe është edhe kjo, pra, është për pjesë e rutinës time dhe ka qenë gjithë jetën, se unë jam rritur me palestër, me yoga që e vogël, por kur e ke brenda në rutinë, domethënë si ushqimin, si ose dietën, që unë s'kam bajt dietë, dieta nuk të thot dieta që. Jo, prandaj thash regjim ushqimor dhe jo dietë. Regjim ushqimor, unë më thënë jam kundra dietës, jam më shumë te regjimi ushqimor, të ndihmon the whole thing. Në total. Në gjithë progresin. Gjilda. Sa i rëndësishëm është ushqimi në perspektivën tënde?
sepse ushqimi është bazë, është absolutisht. Po në varësi të qëllimit që ke, besoj, sepse kanë disa njerëz që duan të heqin kilogram dhe deficit kalorik është i ndarë, pastaj pjesa e kësaj të regjimit është i ndarë sipas objektivave që ke. Po ushqimi është kryesorja, është baza. Do të thonë jo 90% siç e the, po 7-10-10 po, sepse pastaj është edhe aktiviteti. Një raport të 10-20, sepse sigurisht ai përfshirja ekzekutimi ushtrimeve në mënyrën e duhur, pesha, progresi që di duhet të bësh. Ushqimi është më e rëndësishmja. E flas gjithmonë për është i kushtueshëm ushqimi kur vjen puna tek ushqimi që ne duhet të marrim për palestrë. Jo. Sepse kemi parë njerëz që thonë dakord, unë mund të ndjek një regjim ushqimor rigoroz, por ka kosto. Shiko, nuk rigoroz varet pastaj, se mund të ketë edhe gjëra që janë, po jo, nuk, prap, nuk shkon shumë. Nuk u shkon. Krasim i qa hamë që të proteinat dhe me gjërat e duhura. Jo. Djem apo vajzat, cilët janë më të disiplinuar në përvojën të ndë? Po, të të ndë. Më të disiplinuar? Po. Po, si a thuaj, këtë një sëmë janë. Me klientë që ushtrëm unë që ditë, janë përri si kam goca, edhe janë më shumë të disiplinume. Kanë që e flasohen pak, po prap janë më disiplinë. Êshtë merite e odja, Gjilda, që ke bërë ashtu të binden. Duke që je e rept. Apo e kam të kam të dyja. Do të thënë, në momente caktuara, kërë shikoj që e fillojnë lasohen pak, shumë bëhem e rejtë. Pastaj, kërë shikoj që përziten pak edhe dojmë pak motivim, bëhem shumë e mirë, për shtas. E motivonë. Elisa, besoj në klasat e tua, djemë të janë të pak. Me thënë të drejtën, jo. Vërtet? Po, se unë tek studio ne fokusohemi paka shumë tek, më shumë tek klasat private, që bëjmë one-on-one. Pra nuk e se kemi grup klasës të mëdhaja, jemi vetëm one-on-one. Apo small private groups, dhe kemi dhe pastaj, kur bëjmë grupit të mëdhaja, bëjmë të workshops apo dhe retreat, që aty marrin pjesë të gjithë. Tek studio që unë kam, base sepse kam edhe shumë të huaj, dhe më thënë klientela është më shumë me klientë të huaj, unë kam edhe meshkuj dhe femra, pra është një balans vërtet. Në më thënë, nuk më thënë që kam më shumë nga një apo nga tjetëri, por që të dy janë, të dy palët, më thënë, angazhohen edhe kanë dëshirën janë vërtet goxha determined, në më thënë, të pjesa e klasëve që ne bëjmë aty. Por kemi dhe fëmi, gjithashtu, të më thënë, që shpo kësi, po, dhe fëmi që ne merëmi vazhdimisht. Qëfar përfitojmë ne nga yoga, ndryshe nga palesra? Unë mendoj që të dyja kanë vërtet benefits të veta dhe do thëja që kur, se unë bëjde palestrë dhe yoga për vetën time, është pjesa e mindset dhe shëndetit mendor. Pra, unë nga të gjitha shikoj që, okej, kur bëj yoga, kur bëj palestrë, apo një aktivitet, më shumë kam të pjesa mendore, pra mental health, mund të themi, sa pjesa fizike. Pas e pjesa fizike është një addition, pra që ti e merë duke praktikuar, se shof një dit, një moment që them, letemi nuk kam kopë të bëj një orë palestrë, dhe më ozot, okej, nuk e kam bërë, filon ajo sikleti, dhe më thënë, por që do thëja të pjesa e jogës është ajo approach që tash është holistic approach, mëndja, pjesa spiritual edhe pjesa fizike. Mëndja shëndosh në trup të shëndosh. Exactly, dhe të treja paka shumë është një circular approach, they feed each other. Dhe kjo me mua, edhe për klientët e mi, dhe më thënë, është diçka që vërtet e ndjejmë, edhe nga kanë ndihmuar për gjollë aspekti, si në jetën e përdiqme, në punë, gjollë që jam. Fantastike. Ndërko, qëfar më themi për moshën më të madhe që keni në klasat tuaja? Kemi vajza, djemë të ri, por nga në tjetër kemi dhe zonja, bëse dhe zotë rinë që shkojnë ndoshta dhe pra në grupë moshës të tretë, që mund të bëhen pjesë. Për qëfar moshë flasim? Plus 50. Jam prapë të rinjë, nuk mund t'i konsideroj, po që prapë... Po të kuptuar disiplinimin që kam klientë. Thjesht kanë një strukturë stërvitje të ndryshme, pak më të letë, kanë pak më... Nuk janë një i të si që mund bësh të një klientë. Të 5 djetat, 6 djetat, kemi? Po. Edhe ka shumë që e frekuentojnë edhe kanë vazhdu, kanë marrë si edukatë, që edhe nga problematikat e ndryshme shëndetësore që kanë. Po, besoj, drejtojnë palestrave për shkak të një problemi shëndetësor që mund të kenë. Fizik, të më thëmë. Pa tjetër. Nuk është se vinë nga dëshira për të bërë palestrë. Shqit, ka data që kanë ndikë regullisht gjithmonë gjithë jetës. Janë të rallë, por që ka. Po, kërësisht, së fundëmi kanë fillu të vinë që kanë probleme, dhe më thëmë, shëndetësore që duhet të merë me... Ku është të nga mirë, ku që duhet kene aktivitet fizik.
Elisa, po të kju? Po, unë du thoja, unë kam të dyja palet prapë, sepse unë më të më përshoni më të moshuar që unë kam, është e kështatë e dyshi. Okay. Po, dhe believe it or not, bën pjesën e pole dance, pra pole fitness, wow. Për dhe yoga, bën një kombinim. Edhe shumë diçka e bukur, sepse në meritin e moshës, mendojmë që okej, ne nuk mund bëjmë disa gjëra më, sepse se kemi atë mundësin fizika apo kohën, por është krejt e kundërta, me thënë të drejtën, sepse mendoj që dhe meritin e moshës, jemi më shumë confidence, të provosh gjëra të reja. Edhe përveç pjesën shëndetësore, që okej, pa tjetë të bënë mirë, është dhe pjesa që you feel good, dhe më thënë, you feel good when... Ndihesh mirë. Ndihesh shumë mirë, që lion energji, edhe kjo është dhe një pjesë përse në base, jo vetëm të rritë mund të vinë, apo dhe më të moshuarit. Pra, duan të ndihen të ri, apo duan të ndihen energetic në fund të ditës. Energetic, po. Është një whole approach, edhe shëndeti që vjen pa tjetër, por edhe pjesa që si ndihen ti kur bën palesë, kur bën yoga, apo pole fitness, apo aerial që ofroj unë aty tek studio. Halisa, një ndër gjëra që ne duhet të kemi kujdes kur ushtrohemi në palestër është ekzekutimi i ushtrimeve. Sepse rrjedhimisht në qoftë se i ekzekutojmë gabim, mund të dëmtojmë vetën. Ndodhë një të gjithë dhe në yoga? Pa tjetër që po. Pra risku është i barabart, si që me palestrën apo është më julët? Jo, është pa tjetër i barabart dhe ka dhe rase mund t'i dhe pak më edhe më shumë. Sepse si që u thashtë në fillim yoga nuk është thjesht breathing, që është prapë diçka shumë rëndësishme. Pra breathing frymarrje. Frymarrje, po. Por nëse ti shkon në disa nivele të më advancuar, ti shikon që një lëvizje apo për shembull një kthim koke pak më shumë të bëndëm. Edhe prandaj edhe unë për shembull approachin që unë kam tek studio është me personal training, sepse kur ti je një grup të vogël apo një person, instruktori apo mësuesi e ka mendjen vetëm tek ty. Dhe këto ushtrime që ti bën, domethënë, dhe të jep ato, unë e them në anglisht tailor made, pra bën ato seancën të përshtatur për personin që vjen aty dhe është më mirë sepse fokusi është aty. Pra gjithë person ka nevojë të ndryshme dhe ti nuk mund bashkosh një person që ka një objektiv tjetër me një person që ka diçka tjetër bashkë sepse është më e vështirë që të arrish atë që do në fund të ditës. Edhe në palestër vlen në njëjtë gjë besoj. Ka nga ato që prandaj shërbim bëhen pak më individuale. Prandaj janë përhap shumë dhe njerëzit kanë filluar të ndërgjegjësohen edhe ta kuptojnë rëndësinë e një personal trainer tani. Se siç e tha Goca, merren me specifikat tua edhe merren vetëm me ty, dedikohen tek ti për objektivat e tua, për problematika që mund të kesh etj. Po pse duhet patjetër të kesh një instruktor? Pasi të paktën ke bërë një vit edhe ke mësuar rregull. Jo, nuk është patjetër. Jo, e kam fjalën arrim rezultatin më shpejt, kujdesemi më shumë për shëndetin, çfarë do, sepse unë personalisht e kam ndjekur palestrën në fillim me një instruktor dhe më pas më është dashur që të praktikoj gjithçka që kam mësuar, kam patur edhe një aplikacion falas që më ndihmonte. Shikoj, patjetër. Do të thotë edhe po që bëja mirë ushtrimet, kjo ka diskutim. Mirë. Pra këtu është përgjigja pyetjes. Se ky është problemi tek teknika, tek këto. Sipasaj vin te ekzekutimi. Pa teknikën e duhur rezultati shkon shumë larg besoj. Edhe mund të dëmtohesh, jo vetëm aq, jo vetëm larg, po. Po edhe mund të dëmtohesh dhe mund të marrësh dëmtime që her pas here janë të permanente, pra ot për hershme ose që zgjasin në kohë pak të rikuperimit. E zakonisht këto janë çik bëhen pak kronike pastaj këto problematikat e palestrës. Unë do të pyes edhe për kohën, për të dyja disiplinat nëse mund t'i quajmë kështu. Duke ndonjëherë për ne që nuk kemi nisur një palestër, të shkojmë palestër apo aktivitetin fizik apo të shkojmë në yoga apo pilates, sikur nuk kemi kohë mjaftueshme. Ti dukesh bukur pa bërë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, po duhet patjetër të kthehem edhe unë se pas një gjis trekate filloi të marr frymë vështirësi. Kështu që unë them gjithmonë që nuk kam kohë mjaftueshëm për t'i bërë gjitha. Çështja është që shumë kush që ka qenë prezente në këtë studio na ka thënë që po të jemi të disiplinuar, nuk na duan më shumë se 2 apo 3 herë në javë me 50-60 minuta. Është e vërtet? 2-3 herë. Mendoj 3 herë është okay. 3 herë në javë me 60 minuta secila se. Edhe më pak. Edhe më pak varet çfarë zgjidh ti të bësh. Mjafton të kesh një program të strukturuar mirë edhe është mjaftueshëm. Nuk ke nevojë të rish një orë, 2 orë. Exactly. Fare, domethënë mund të bësh vetëm gjysore. Edhe ti je. Je okay. Domethënë mjafton të bësh ato që ushtrimet e sakta dhe ta kesh programin e programuar mirë për ushtrimet që të duan edhe kaq, domethënë mos hallakate, shëo kështu jashtë se nuk ka palesë që zgjat ai shumë. Dhe të bësh muhabet mbi të gjitha sepse ke parë që mund të bëj edhe pjesa telefonit, sigurisht gjë që thonë kam bërë 2 orë shërbimi sot.
çfarë ke bërë? Ke bërë Dior. Jo, po të ke bërë Dior Instagram thuaj dhe TikTok. Muhabet, diçka. Alisa, po tek ju besoj është e vështirë që të qëndrosh në telefon, është e pamundur. Dhe më thon, ata që duan, qëndrojnë, por në studion time i them no phone. Nuk lër telefoni gjatë gjithë orarit sepse ti nuk e ke atë eksperiencën që duhet në fund të ditës. Edhe pak a shumë edhe unë, dhe më thon, me praktikën që unë kam, dhe me klientët e mi, unë do sigurisht më shumë të bësh për ditë nga pak, se sa të thuash do bëj 2 herë në javë, 2 orë apo 1 orë, sepse kur e bën edhe për ditë, të bëj pjesë rutinës, gjithmonë nëse ke mundësinë. Tani nuk them 7 herë në javë, dhe më thënë që është out of the week, më base të pak të në 4-5 herë, mund të bësh gjysë orë dhe 25 minuta, dhe nëse ti e bën atë 30-45 minutes intense, nuk bën këto pushime që në telefon, apo që është pak në pasyrë dhe këto gjërat të tjera, të mjafton. Pash me ushimin pa tjetër, por që të mjafton ajt sepse bëjt pjesë, ta kërkon trupi vetë pas sa kohësh. Dhe më thonë është pjesë e rutinës që po frasit. Fetë pjesë e rutinës dhe ti në qoftë se një ditë nuk bën yoga, apo nuk shonë në palestër, ti ndihesh keq përse humba një ditë. Edhe këtë doja të thoja, si që tha, duhet bëjt pjesë e rutinës. Do thënë e përdishmëri, si që shkafja, si që janë këto gjëra tjera. Dhe jo të mallkosh palestrën pse duhet të shkosh. E para, e dyta, nuk e kuptoj pse ndjekin vetëm 3 muaj para plazhit. Do thotë 2-3 muaj, mendojnë që do arrin një objektiv të caktuar. Po, dhe postime në Instagram janë summer body coming, soon. Exactly. 2 muaj para, që se kuptoj, do thotë që mund të nuk ndodh, apo jo? Absolutisht. Mund të aktivizosh trupin deri diku. Pra rezultati duhet ta themi, rezultati nuk arrihet në pak kohë. Duhet paktën një vit për të parë rezultate të dukshme. I kërkojnë me ngulm se edhe më herët të duken rezultatet, jo një vit. Po, në yoga dhe pilates në fakt ajo çka ka ndodhur është që kohët e fundit, të paktën pas daljes së Miley Cyrus, pam disa ka shumë të bukur dhe tek vajzat në Shqipëri pati një ndikim të jashtëzakonshëm për të shkuar më njëherë në yoga apo pilates dhe për të arritur shumë shpejt ato krahas. Sa kohë na duhet për krahat të bukur dhe tonifikuar. Për krahat të bukura, tonifikuar, dëgjoj, ti mund të shohësh rezultate brenda 2 muajsh, vërtet ta them. Gjithmonë bashkë me ushimin. Gjithmonë do ta siguroj këtë. Gjithmonë me ushimin. Se nuk dua të them diçka që nuk është, por do të them përveç jogës edhe aerial, që mund të bëj edhe pilates, diçka që vërtet dhe un kam parë ndryshim të thash nga vetja ime, është pjesa e pole fitness. Do ta përmend vazhdimisht. Pra pjesa e shtyllës, nuk ishte të thuhet në shqip, sepse aty është postura. Postura po ti kur ngrihesh lart, nuk e di se keni vendosur video këtu, por ti përdor gjithë trupin, domethënë, dhe gjithë pjesën e krave dhe aty you engage the muscles. Domethënë kur ti ngren peshën tënde të trupit, nuk e ndoj për asnjë lloj peshë tjetër, sepse shpesha jote, domethënë është një bashkim e kërcimit, e fitnessit, e jogës në pjesën e shtyllës dhe aty e ndjen të gjithën. Kështu që unë do thoja start pole fitness apo pole dancing, që vërtet të shikosh edhe ndonjë ndryshim që edhe ti argëtohesh gjatë. Është shumë interesante. Ne kemi dhënë në fakt një intervistë tonë. Formula gjoks, triceps, shpin, biceps, këmbë supe. Kjo formula standarde nga hëna në të martë, pas mërkurë dhe pastaj përsërisim. Është mënyrë edhe për vajzat besoj apo po, edhe për gocat. Nuk ka gjë, nuk e pritim nga vajzat. Në peshës, pra a vazhdon të jetë formula më e suksesshme që ne përfitojmë sa më shumë dhe sa më shpejt? Apo tani më kanë dalë dhe mënyra tjera? Kanë dalë shumë mënyra tjera dhe ka mënyra tjera, ka pas gjithmonë, po kjo është forma më e thjeshtë, mund ndjekësh, pa u lodhë shumë, edhe duke i ndarë ditët specifike edhe më të thjeshta. Sepse musulin e gjithë të dim ka nevojë për rikuperimin e vetë, minimalisht 48 orë që të rikuperohet. Mirë, pak më herët folëm për trajnerët personal, dhe ti vetë te që tani më janë shtuar shumë, janë shtuar si kërputat pas shiut, por nuk është se bëjnë gjë, apo kemi të bëjmë vërtet me trajner personal të mirë në Shqipëri? E kjo e para. Edhe unë jam të shkepar si kërpudat pas shiut. Unë, nëse mund të shtoj diçka, më pas të ndërpreva, unë bëj palestër për vetë që shkoj një palestër tjetër, që të largohem nga jo, dhe më thënë, në studio ime, dhe ka raste që shof trajner personal që janë telefon, duke dhe në ushtrime person që paguan për atë, dhe them, wow, what are you paying for në fund të ditës, sepse të gjdo person, më mirë merë aplikacion, se sa të... Si që kam bërru. Si që ke bërë ti në rastin të, se sa të paguan që një person që nuk bën asë një gjë, edhe me thënë të denja shuar kajtë shumë, se mendojnë që marrë një certifikat edhe quen trajnier, për jo, sepse... Shumit janë edhe pa certifikat. Edhe janë pas. Për më të i për, kjo më duket absurd e komplet pasaj. Se ndjekin TikTok dhe Instagram, që nuk është
një platform trajnimi, edhe mendojnë që i din të gjitha. Po një person pasi ne kuptojmë, dhe më thënë, ndryshimin se vërtet çfarë është të bësh të jesh engaged në një sesion one-on-one, dhe një person që shikon nga jashtë në telefon, që okay, bëj këtë 3 herë nga 15, okay, next. Pra është shumë mekanike kjo pjesa. Eza, ju falenderojmë shumë, sepse dashur pa dashur morëm dhe ne disa këshilla personale, që jo çdo kush është me fati marr gjithmonë. Ne bashkë pastaj bisedë. Eliza, faleminderit shumë dhe vetëm bashkurojmë shumë që të pushoni, të serviteni, të bëni gjithçka ju bërmi për shpirtin. Dhe sukses shumë në punën tuaj të sezon të mbar veror. Mir Alma, mësuam që duhet jemi rigoroz me dietën, të kujdesemi shumë kur vjen puna e ushqimit, të ushtrohemi, të mos nisim palestrën 2 muaj përpara plazhit, sepse nuk do marrim benefitet. Dhe na duhet instruktor dhe jo një aplikacion. Një aplikacion dhe një instruktor. Okej, shkojmë tani. Të lajmet kemi vetëm pas pak.